Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u nefandırayım. Salavat ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Başarşı yan event i njohur në Sarajev. Bash kok, çarşi dhe më thonë event ku shiten malat e ndryshme. Po, është interesant se feja islame në ka dhonë mësime dhe porozi për shumë veprime. Mes tjerave edhe për momente kur ne i thutemi në çarshi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, vendet më të këqija janë tregjet dhe vendet më të mira janë xhamiat. Pse tregjet? Sepse në tregjet njerëzit zakonisht kaq përdorin, betohen, rrenshën, gënjejnë, shesin mall, domethënë me hile, mashtrojnë, bëhen lloj-lloj mallvezimesh dhe mashtrimesh, andaj janë vende ku djalli i mallkum domethënë mundohet me i shtin konflikt njerëzit mes vetë. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka thuar që kur të shkonin në treg në çarshi, të bëni lutje. Për lutjeve që na kanë thuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam vetëm është temi la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu almulku walhamdu yuhyi wa yumitu wa hayyun la yamut bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kjo është lutja që duhet të themi, është madhrimi i Allahut dhe konfirmim i monoteizmit, besimin në Allahun. Çka fiton besimtari me këtë lutje? Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kush e thot këtë lutje kur futen trek fiton 1000 shpërblime dhe i fshihen 1000 mëkate. Thot fiton 1000 sevape dhe i fshin 1000 gjunaha dhe mbrohet nga dexhalli. Andaj është mirë që besimtari vazhdimisht gjitha momentet dhe gjitha situatat të përmend Allahun, sidomos të përmend Allahun duke konfirmuar dhe duke dëshmuar dhe duke shfaq bindjen në shrimin dhe monoteizmin Allahu subhanahu wa taala. Kështu që ta kemi parasysh gjithë kur futemi në përtregje, ta bëjmë këtë dhikr, që të fitojmë këtë shpërblim të madh. Dhe pastaj normalisht pse është ndërlidhë kjo lutje me mbrojtjen nga sprovat e dëxhallit? E përmenda në fillim sepse në tregje ndodhin mashtrime, ndodhin hile. Dhe besimtari domosdoshmë duhet ta ruan drejtsinë, ndershmërinë, pa anshmërinë e tij në gjërat, madje edhe në treg. Lutem Allahun na mëdhëshëm që gjithë besimtarët të mbrohen nga sprovat e ndryshme, sprovat e shpirtit të tyre dhe sprovat e jetës së tyre, dhe të imronë atë nga zhës provë e jashtme, objektive dhe subjektive që në tijë. Allahu Bujjelal ishë përblef që duken që është në shërbim të misafirve, është në shërbim të besimtarve, duke ditë Allahu në mavishem që vazhdimisht besimtarët të konë vepat mira dhe në momente të gzimit dhe dëfimit dhe targetimit. Allahu në lusim që të i pranë një ketona, vazhdimisht në e bashkon vepat mira. Zotë i rujtë dhe i bekoftë, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.